Nuk pon, tash a kanë marrë ata personale, ajo as absolutë, se rruj heq. Me dal dikush me një qasi logo që ka dal Federata Futbollit Kosovës. Mas një fiaskoje për logoje me atë tjetërën që e ka pat bëjt topin me kimik që e pa dizatu. Topin me Do më ylla. thonë, ajo ke. Qyre, kur bën stema logo që si sene, a kompanit ftohen me marrë pjesë garë, jo veç kompanit e këtë dizajnerat ftohen. Kur u pa të ftu na me marrë pjesë, kur pa dal konkursi, bile nuk ftohesh, pa dal konkursi publik. Me bo atë logon e para e rumullakta që kon ma topin si kimik. Po, e di, e di. Mu Si me edhe vizatim. informata se qyre, masena pranoti 200-300 veta po aplikojnë po vizatojnë diçka për me fitu që atë garë. Dhe veç njoni e fiton. Prano sa kohën e hupin tjerë, e mundin për me fitu një qasi logo pa lidhje. Edhe unë e mora vesh që ajo logo ju ka rezervu dikuj, e ty njoft senet që shkojnë. Jem ty folë ko do vjet ma herët. Ty njoft senet që shkojnë, e kur e pash logon në fund, na s'aplikum, s'u lodhëm, s'lodhna une, e me ditë që dikuj tjetër ja ka bo Që ka aj ty qenë më kompetent. herët, që po du që ka qenë më herët e fitume, për shembull, konkursi. Po ti as pe din që dula ajo që ai tipi që lloj djalit dojës njënës të aty mrena, qa Ai po s'është më, dituria s'është më, dituria e hoqë. E, po tash ti afera ke që ajo, edhe ashiqare ke aty, me prodhu një qasi sa një zhlë dhe me fitu është, a din, aj atje ty menu që ku me di që ka bo, deri e kish qita edhe në shitje e kish qita edhe atë skicimin original të topit, që e ka pas në një letër, a din, shkoj kjo mur për masa shumë banale. Mas nena FSHF-ja del me një logo krejt tjetër, për cilës as nuk ka bo, as ka pas konkurs, as kur gjë. Edhe FFK-ja, kjo mas po, FFK-ja, Po. a thash FSHF-ja, Federata, the. jo, a Federata FSHF-ja thash. FSHF, po s'ka lidhje, s'ka FFK-ja. lidhje, FFK-ja. E kuptueshme është. Ndjes për FSHF-n, FFK-ja dul me një logo skandaloze, për cilën s'pat as konkurs as kur gjë. E cilën qysh e kuptova unë e arsyetuan që një dizajner i UEFA-s na ka bo. Veç pse ai dizajneri në UEFA i UEFA-s për bëjka, veç po të kallzoj, dizajnerat nuk punojnë në organizata, dizajnerat më të mirë punojnë në agjenci krejt botën. Ose punojnë freelancers. Momentin që ti punësohesh në një organizatë si UEFA dhe je dizajner i UEFA-s, në fat dobësire je aty. Do më thonë, nuk mund është ti me thonë që tash pse, veç pse ta ka bo një dizajner i UEFA-s, ai sen du të më koni pranueshëm, edhe që, do më thonë, s'pas ka bo dizajnera në Kosovë, në Shqipëni me ta bo ato, po dashka dikush aty në një me rrugë që në UEFA. A ke pasur Edhe u komunikim, ofendova në Fis? ja. Me federatën diçka se Jo, përket. unë u ofendova pe që ati press release ku thanë, u ofendova veç unë, jo veç unë, po krejt komuniteti dizajnera në Kosovë. Edhe ula, thash, për 24 orë kom bo. Do më thonë, të nesër në kom kry, nuk kon e fa logo fenomenale, po kur e krahason, është larg ma mirë se aktuale. Edhe e bona një, e publikova, thash fale keni, që do me thonja, o shpjegimi shumë Po, i e gjatë, kuptoj, çfarë do kuptoj. me thonja, qysh e kom menu krejt, e kom bo për 24 orë, veç me ju kallzu, që ka dizajnera në Kosovë, që kanë marrë çmime ndërkombëtare, e që i vynë diçka, edhe jo pse ai ka qillu i UEFA-s, do të thotë që din me bo punë të mirë. Kërkush kur s'm ka kontaktu, kërkush kur s'm ka thirrë, unë nuk gajm as tyne. E kuptueshme. Unë s'kam gajt as mas FSHF-s. Po vjen një moment kur Puna, biznesi, FSHF-ja, institucionet e kuptojnë, e kuptojnë rëndësinë, edhe të vinë, të afrohen vetë, edhe thonë, hajde bëne, ose hajde e thirri 4-5 ma të mirë, edhe le të bojnë se cili ka një propozim, ma i miri le të fiton, shumë rregull jam ashtu, kur përzgjidhet me të drejtë një sen i mirë, po jo mënyra se qysh janë bo sene dhe tash. E që po vazhdojnë FFK më bo dhe tash. Tash a i pëlqen aty ky koment ajo, absolutisht, unë s'mërzitna për atë punë. Po, e kuptueshme. Nëse ata dojnë me shku tutje, dojnë me janis më bo presionista, dojnë me janis më sill mirë, me lojtar, me tifoza, me njerëz, me bashkëpunëtor, e jo mu bo ignoranta, që më ju fal, ju fal punë tjerëve edhe diqysh me degradu krejt. Unë shumë besoj, fuqimisht besoj, që një sistem, një dizajn i fanellës, lun rol edhe te lojtarët, sa lun rol edhe te tifoza. Se është gjithmonë një farë krenarie ti me vesh atë fanellë, ti po hin që aty po hin me një farë beteje. Njëri Skënderbeu ka me hi në Motivon, stadion, po. ka me hi në stadion Serbis, që e patern, që e shqipojnë, ka me hi në stadion Serbis, një E që mundet me zgju shumë polemika te kombëtarja.